Partia Socialiste e Maqedonisë Lubisha Ivanovski Dzingo ka ngritur iniciativë për formimin e një platforme të përbashkët maqedonase dhe i ka ftuar të gjitha partitë që i bashkangjiten. Platforma sipas tyre ka për qëllim që të ruajë interesat nacionale maqedonase. Prej atje nuk precizojnë se çfarë saktësisht do të kishte përmbajtur një dokument i tillë. Megjithatë thonë se pikat të cilat do të vendosen kanë të bëjnë me rregullimin e brendshëm dhe të sigurisë, ndërkaq të njëjta duhet patjetër të pranohen. Të parët që kanë dhënë mbështetje për një iniciativë të tillë janë nga partia e Nikola Gruevskit, VMRO-DPMNE. Gruevski idenë për platformën maqedonase e ka shpalosur para ambasadorit francez Christian Timoni, të cilit i ka thënë se edhe bashkësia maqedonase mund të bëjë një platformë dhe ta vendosë si kusht për bisedime, ashtu siç ka bërë Bashkimi Demokratik për Integrim. Në ndërkohë analistët vlerësojnë se platforma shqiptare nuk është nacionaliste dhe nuk cënon integritetin e Maqedonisë. Sipas tyre, platforma maqedonase çon në ndasi të mëdha mes dy etniteteve. Edhe pse platforma shqiptare nuk është nacionaliste dhe nuk rrezikon kufijtë e Maqedonisë dhe integritetin shtetëror të Maqedonisë, si duket maqedonasit, pra partitë e vogla me influencë e partive më të mëdha kanë nisur një platformë nacionaliste kundër shqiptarëve. Kjo platformë ndo që është në dëm të Maqedonisë dhe në faktive vjet ndarse, vjet e kuqe në mes shqiptarëve dhe maqedonasve. Po si shdjetet dhe lëse dhe ma tha që ne kemi vjet e kuqe, dhe prandaj mendoj që kjo është një mentalitet i përgjithshëm i shqeqërisë maqedonase e cila nuk dëshiron që të transformohet dhe shqiptarët i fitojnë të drejtat etnike. Deri më tash ka qenë partia maqedonase VMRO-DPMNE e cila ka kundërshtuar hapur platformën shqiptare, që si pas saj është nënshkruar në një vend tjetër dhe është e rrezikshme për Maqedoninë.